Mirbrama, sot do t'i tregoj sekretin e flokëve të gjatë. Duket një argument banal, por është tepër serioz. Në vitin 1960 e ca, pra pas viteve 60, filluan që të bënin disa studime, por nuk ishin thelluar shumë për këto studime të flokëve të gjata, dhe ishin vetëm disa studiues biologë që donin të kuptonin se çfarë kishte floku. Por deri në atë moment nuk kishin zbuluar diçka të rëndësishme. Por veç kur filloi lufta me Vietnamin, zbuluan disa gjëra mjaft të rëndësishme amerikanët. Sepse kur morën ushtarët e rinj, pra ushtarët që ishin një pjesë e tyre, ishin indianë, që morën pjesë si ushtarë në ushtrinë amerikane, indianët, ashtu si që dini të gjithë, kanë flokë të gjatë dhe ata nuk i presin kur flokë të gjatë. Mirë po, në ushtri është e detyrueshme. Kështu që ushtarët, teksa morën rrugën për të qenë pjesë e ushtrisë amerikane, detyrimisht u prenë flokët. Dhe çudia ishte që këta ushtarë indianë, pjesa ndërmuese e tyre, ishin marrë pikërisht për diçka mjaft të rëndësishme. Për të gjetur gjurmët e armiqve dhe për të zbuluar nëpërmjet erës që fryn, por edhe aromës. Sepse për ju që nuk jeni të informuar, se ka disa që nuk e din, indianët janë tepër të zotët në natyrë. Ata perceptojnë gjëra përpara se të ndodhin, ndjejnë shuollin e tokës duke vënë kokën në tokë dhe dëgjojnë zhurma që ndoshta kjo zhurmë mund të prezantohet pas disa minutave ose dhe pas disa orëve. Është e vërtetë. Bile, ka disa indianë që kanë zbuluar ose kanë perceptuar tërmete. Kjo është shkencore, është e vërtetë. Shkencore që është studiuar, por është e vërtetë që ata kanë ndier tërmetin, por duhet të dini që indianët e Amerikës po flas, pra si thon amerikanët e vendit, vendasit. Ata, ç'është e vërteta, nuk kanë shtëpi me nuk kishin, jo nuk kanë tani kanë, por nuk kishin shtëpi prej guri, por i kishin me tenda. Dhe tenda nuk shembet. Në fakt, jo vetëm për këto disaster natyror, por edhe për shkaqe të tjera, ata jetonin gjithmonë nëpër këto tendat. Dhe sidoqoftë, ata e ndjenin rrezikun përpara se të ndodhte diçka. Dhe çudia është që kur u prenë flokët gjatë momenteve që shkuan të bënin këto kërkime, sepse ishin ushtarë dhe ishin thërritur të bënin ushtrinë, pikërisht pra që të gjenin gjurmët e armiqve, të ndjenin erën e dikujt, sepse ata janë taftë edhe për të ndjerë erën e trupit, të njeriu si qenë. Dhe, çuditërisht këta, as njëri nga këta nuk funksionoi, as njëri. Pra që të gjithë dolën huqë. Dhe, askush nuk po e kupton të se përse, që është e vërteta, një komandant i forcave të armatosura, ishte Amerikan, ishte edhe i lidhur me shtabin e përgjithshëm, u acarrua shumë se kujtonte se këta nuk donin që të luftonin dhe nuk kishin mundësi më. Pra nuk donin që të luftonin dhe nuk kishin mundësi që të luftonin dhe kështu që bënin gjoja sikur nuk i kapnin dot këto sinjale. Por nuk ishte kështu. Sepse njëri prej tyre u shpreh duke i mbushur sytë me lotë, ta ju na pret flokët, thanë. Dhe ne me anë të flokëve perceptojmë botën atje jashtë. Kjo ishte fjala që ndryshoi çdo gjë në studimin e flokëve. Sepse nga ai moment studiuan dhe me të vërtet kuptuan që flokët janë antena të perceptorëve të neuroneve. Pra, çdo thotë kjo, antena të vogla që nëpërmjet valve të arrinë në tru. Tamam si një antenë. Dhe kjo nuk është se unë kam flokët e gjatë tani dhe
dhe jam i zgjuar. Jo. Por ka një që ka flokë të gjatë, në qofë se e do që ta ndryshoj perceptimin e ti, pra në qofë se do që të diçka, ai mund të zgjeroj ose mund të hap shakrat dhe mund të zgjeroj perceptimin e ti derisa të zgjoj sensin e gjashtë. Sensi gjashtë është një perceptim pak më i zhvilluar nga senset që ne kemi, pra janë ekstrasensorial, kështu quhen, pra shqisa ekstrasensoriale. Çdo të thotë kjo? Do të thotë që rritet telepatia, rritet ajo luhatja që bën, rritet perceptimi, për shembull, ose edhe zgjuarësia, pse jo? Sepse janë receptor. Por ti duhet ta duash këtë, është si çdo gjë që në botë, se mund të ketë shumë flokë të gjata, apo janë kot. Për shembull, femrat, ç'është e vërteta, edhe pse dikush nga meshkujt mendon që femrat nuk janë njësoj si mashkulli, pra janë në nivel më të ulët, s'është e vërtet. Janë ndryshe, perceptimi i femrave është më i madh se sa mashkulli. Mashkulli deri në moshën 40 vjeçare nuk kupton asgjë. Dhe nuk është faj flokëve, nuk diskutohet, por është edhe në genin e njeriut. Por flokët e gjata e rrisin, përveç se e kanë në gen gruaja, e rrisin receptorin. Pra, në qoftë se ti e do, e përsëris, është si çdo gjë në jetë. Në qoftë se ti dëshiron një gjë, atëherë të punosh për të, ti do ta kesh. Pra, edhe kështu funksionon edhe me flokët. Në qoftë se ti je i bindur për këtë, që gjen ke nuhatje të fortë, gjen disa gjëra që askush nuk i gjen etj etj. Këto ty të vinë dhe ti me gjithmonë bëhesh një receptor, si mund thuhet, dhe zhvillon atë sensin e gjashtë. Okej? Okay? Tani e di që do kush nga ju tani do thotë, "A më çfarë po na thuat ti?" Ky është një studim, nuk është se kam shpikur unë, është një studim i mirëfillt, bire u bë një studim mbi 6.000 ushtar që ishin marrë nga këta indianët dhe u zbulua ky fakt. Bile me kalimin e kohës, siç ju thash, fal këtij gabimi që kishin bërë amerikanët, pra ushtria amerikane që u pren flokët, shumë prej studiuesve më vonë pas lufte me Vietnamin zbuluan që në ekstremitetet e flokëve ka një përqindje të vogël të elektricitetit që bën shkëndij, si mund të thuash. Sepse nuk e di, e dini apo jo që fal një krhëri u zbulua elektriciteti i që ne përdorim sot, pra energjia elektrike, duke kush ishte ai? Galvani ishte apo ky Alexander Voltas, më kujtohet tani, që duke kreur flokët, pa që ngjiteshin mes në krer flokët dhe aty kuptoi që kishte diçka të çuditshme, duke e kërkuar pastaj zbuloi që flokët kishin elektricitet. Dhe nga këtu u zbulua elektriciteti. Kështu që doja t'ju thoshe që flokët nuk është një edhe pse ju duket paradoksale ose ju duket si gjë banale ose budallë, ka që po ju them unë, nuk është fantazi, por është një studim i mirëfillt. Pra, flokët e gjata janë si receptor dhe si që thash në ekstremitetet e flokëve ka një lloj shkëndije, si mund të thuash, elektriciteti në të gjitha ato shumë e vogël, po flasim për gjëra shumë shumë e vogël që me sa duket, siç thon edhe budistët për shembull ose hinduistët, më falni, që thonë që trupi ynë është i lidhur me universin, sepse ne e dim që universi është një trup i vetëm së bashku me ne. Mirë po, si jemi të lidhur ne me anë të energjisë? Dhe në qovë se ne kemi energji dhe ne shpërbëjmë energji, atëre një pjesë e tyre del edhe në përmjet antenave. Por në qovë se del në përmjet antenave, po ashtu dhe ne e thithim në përmjet antenave. Apo jo, mos gaboj. Kështu që nga sot filloni të lini flokë të gjata, dikush të fillojë të qeshtajnë se kam vërej që në njëri edhe bën shaka me këto videot e mia,
biles vën parruke, thonë ja, një gjaj si Nadiri, apo të tjerë, thonë je i shartuar një gjysmë Nadiri, apo nuk e di si, nejse, por po thosha, nga sot filloni që të lini flokët e gjata, sepse ku i diet, ndoshta do zhvilloni sensin e gjashtë, a? Ku i diet. Megjithatë, ajo që ju tregova sot është vërtet një studim i Mirfield dhe nga aty u kuptuan sekretet e flokëve të gjata. Megjithatë mua shpesh më thon, po ti pse si pret flokët? Nuk dua them. Pse duhet i pres flokët? E bëjmë si andaj nga vlorë. Nuk dua. Priveti. Ajde, pak shaka duhet, e? Atëre, ju përqafoj të gjithë dhe pres komentet tuaja, sepse jam kurioz, i lexoj ato, me ëndje i lexoj të gjitha komentet tuaja, faleminderit pa mas, jemi gjithmonë këtu bashkë, ju dua fort, dhe më thonin në qofë se e dinit këtë përsa i përket flokëve, dhe mos i prisni janë antena. Nuk diskutoj që duhen prer pak majat, her pas here, një në 3-4 muaj, që të rritet flokët dhe bet me i fort. Por që tregohet vërtet që janë antena. Kështu që unë ju pres në komente, shpërndajini këto informacione, okay? Jo t'i shkarkoni si disa që i shkarkoni dhe i publikojnë për faqet e tyre, por them shpërndajini që të mlidhemi këtu dhe sa më shumë dhe të diskutojmë, sepse sa më shumë diskutojmë, aq më mirë, i afrohemi më afër së vërtetës, apo jo. Dhe, si që kam thënë gjithmonë, ftoni miqtë tuaj që të shkruen në këtë kanal, nuk ju kushton asgjë, dhe ju përqafoj, falenderit pa mas, të gjemi shpejt. Hajde, natën e mirë dhe kalofshi bukur.